Në ditën e televizionit të Malit të Zi, me 27 nëntor, për punën 30 vjeçare në këtë institucion, Franc Samaj, redaktori i programit Shqip të televizionit të Malit të Zi, u shpërblye me vepër jetësore. Për rëndësinë e këtij shpërblimi, punën 30 vjeçare në këtë institucion dhe për çështje tjera, ndiqni intervistën në vazhdim. Në ditën e radio televizionit të Malit të Zi, para 2 javësh, ke fituar shpërblimin për veprën jetësore. Na thuaj, çka do të thot për ty kjo? Çfarë rëndësie ka? Po, kjo për mua ka rëndësi për faktin se unë e vlerësoj se kjo është mirënjohje dy redaksive, Shqipe dhe Radio Televizionin e Malit të Zi. Dhe kur flitet për punën tënde në gazetari, fillimet janë në Radio në Malit të Zi, janë në vitet 80 të shekullit e shkuar. Na thuaj diçka për kujtimet tua nga ato kohëna. Atëherë, në korrik të vitit 1980, Radio Titogradi atëhershëm mbeti pas një gazetar praktikisht, me që redaktori dhe gazetari vetëm që punon të atëherë në Radio Titogradi ishte Indiri Zëfcamaj. Mirë po, a i shkoj në shërbimin ushtarak dhe unë u largova, u lëshova arsimin, ku punova gjimnazin e Tuzit dhe kaljova në Radio në Malit të Zi, sot Radio Titogradin e atëhershëm. Ishte një dit për mua jo zakonshme, një dit pak edhe e vështirë, me që për herë të parë takohesha me mikrofon, me ndihmën edhe të kolegëve në gjuhën serbo-kroate, e përgatitëm disi emisionin e parë dhe me spikerën Olivera Petrović kam debituar për herë të parë para mikrofonit drejt për drejt në studion e Radio Somalit të Zi. Dhe në thuj diçka se për përmbajtjen e emisioneve atëherë në qka cilat ishin temat e cilat trajtoheshin në Radio në Malit të Zi dhe sa ishin gjatësia emisioni, diçka konkretisht për këtë? Po emisioni ishte i vetëm mjeti informimit në gjunë Shqipe në Malin e Zi në nivelin republikan kuptohet. Ishte një emision ditor prej 10 minutash dhe të martëve një emision gjusëmor, mozaik. Mirë po, atëherë isha unë i vetëmi gazetar aty, mirë po, më vonë redaksia u formua, u zgjerua pak me pranimin edhe të një gazetarit, të ministrit të sotëm të pakicave Ferhat Dinoshës dhe së bashku emisionin e lajmeve e titulluam ditari dhe së pari u zgjat në 15 minuta e me vonë edhe me pjesën e ti muzikore 15 minutat e tjerë emision ditor, kurse emisionin e të martave e kaluam të shtunave dhe pakëzuëm me emrin që e mban edhe sot në fund të javës. Dhe atëherë prej radios kaloni në televizionin e Malit të Zi, merrni përsi për formimin e redaksis në vërtet programit Shqip të televizionit e Malit të Zi? Atëherë kanë ndryshuar pak rrethanat, një situatë shumë e vështirë ka qenë për gjithë, në veçanti për shqiptarët, si të pas prej vitit 1990 deri në vitin 1999-2000. Kemi kaluar ditë të vështira gazetarët, sepse unë kam thënë edhe një herë më parë, po përsis edhe tas, se gazetarët fatkesisht janë ata të cilët e kanë dëmtuar më së shumti gazetarinë. Mirë po, thash në vitet në 97-98 situata politike në Malit të Zi ndryshoi dhe u paraqit disponimi Dëshira Vullneti që në televizionin e Malit të Zi të formohet, të kompletohet redaksia ashtu edhe si në Radio në Malit të Zi. Kështu që u kompletuan të themi dy redaksi me pranimin e disa gazetarve që janë edhe sot në njërën dhe në tjetërën redaksi. Në televizion, në programin Shqip në televizionin e Malit të Zi u futë edhe emisioni ditor prej 15 minutash që është edhe sot dhe emisioni Mozaiku 60 që zgjas të 60 minuta të shtunave që shkon edhe
në ditën të sotme, por që është shkurtuar për 20 minuta. Edhe pse janë bërë disa hapa në drejtim të zgjerimit të redaksisë, siç ka ndodhur në vitin 98, prapse prap nuk është ajo që mjafton për informimin e shqiptarëve. Na thuaj se cila do të ishte optimalja? Besoj se ka nevojë që ky emision të transformohet, të ndryshohet, të futet në emisione të reja në televizionin e Malit të Zi. Unë kam shpreh atë dëshirë edhe këshillë të radiotelevizionit kohë më parë që të futet emisione si që është emisionin nga kultura dhe arsimi, emisionin nga bujqësia dhe blektoria, sepse një numëri miri popullatës shqiptare jeton nga ky profesion, turizmi, ekologjia, sporti, të rinjë, e tjera dhe sikur se të futëshin emisionet të këtila, atëherë ma nuk do të kishim nevoj për emisionin mozaiku në të cilin grumullohen tema, ku nuk mund të preken tema të ndryshme, por nuk mund të shqirtohen ashtu si që meritojnë. Kras gazetaris je marrë dhe me shkrime, me letra. Deri tani ke botuar 4 vepra, 3 në prozë dhe një në publicistik. Kur mund të pritet edhe diçka tjetër re? Pasë di, puna kam botuar, si që thata, 2-3 romana dhe një përmledhje punimesh, komtesa dhe publicistik. Tani, naturisht se kam dëshirë të punoj, jam duke shkruar edhe një roman që besoj se do ta shoh dritën në vitin e ardhshëm. Me qenë se je para pensionit, je para përfundimit të karierës aktive në gazetari, në thuj nëse do t'ja filloshe përsëri prej fillimit, në thuj se a do t'ecëshe njëjtës rrugë? Njeriu, sikur se të mund të kthehej prapa, sigurisht se do të bënte të përmirësime. Unë janë dy profesionet të cilat i kam dashë në shpirt, është arsimi, të cili ndoshta zanë edhe vendin e parë edhe para gazetarit dhe gazetaria. Unë sigurisht, sincerisht, them se nuk do të heqja dorën nga principet që i kam pasur dhe më duket se nuk kam hequr dorë nga ato dhe nuk do të heqja sigurisht edhe gjatë të jetës, edhe në këtë pjesë të jetës sa më kam betur. Kam punuar 20 vjetë, 10 në arsim, 30 në gazetari, kam dhanë kontributa sa me kanë lejuar mundësit e mija intelektuale edhe fizike, nuk e kam kursyër vetën. Besoj se është koha pas punës 20 vjeçare të jepet mundësia të rinjve. Unë do të vazhdoj natyrisht, se do të vazhdoj punë diku gjetiju me shkrimi ose me ndonjë aktivitet tjetër. Faleminderit për bisedë. Faleminderit, juve dhe sukses.